Krejt i urrejmë insektet, ama shumë pak e dinë se sa të rrezikshme janë ato. Rreth 1 milion njerëz vdesin çdo vit nga këto insekte. Nëse jetoni në Europë, kjo video mund t'ja u shpëtoj jetën juve edhe familjes tuaj. Këto fakte vijnë direkt nga Qendra e Parandalimit të Sëmundjeve të Europës. Insektet që ushqehen me gjak, si mushkonjat dhe mizat, bartin sëmundjet dhe viruset nga një person tek tjetri. Dikur këto sëmundje e viruse nuk ekzistonin tek ne, ishin vetëm në Afrikë, por për shkak turizmit tani janë përhapë edhe në Europë, me shumë raste të raportuara. Kjo është harta e publikuar. Vendet me të kuqe janë zonat e prekura, pra gati në krejt Evropën. Nëse ju pickoheni këtë verë edhe filloni të keni ethe edhe temperaturë të lartë, shkoni menjëherë në spital, sepse nëse është ky virus, shumë shpejt truri juaj fillon të fryhet, duke shkaktuar paralizë komplete të trupit e në disa raste përfundon me vdekje. Për mbrojtje brenda shtëpive rekomandohen rrjetat sikur këto, që janë 100% efektive, fal vrimave super të vogla. Këto jo vetëm që ndalojnë mushkonjat, por ndalojnë edhe marimangat, rriqnat, mizat edhe krejt lloje tjera të insekteve. Vetëm me këto mund të rrini dhe të flini rehat edhe nëse mbani të gjitha dritaret hapur. Kuptohet, ju mund t'i bleni e t'i porositni këto rrjeta ku të doni, por unë do rekomandoj një kompani që kam testu vet para se të bëhesha fytyrë publik. Këto rrjeta janë të montuara që 6 vite nga kompania Shema Rolet. Shikoni se sa mirë punojnë edhe sa bukur duken ende. Krejt fal një mekanizmi zvicran me kualitet shumë të lartë. Unë kom kërku nga pronari që të sponsoroj këtë video dhe ai ka pranu, andaj vetëm cekne Dardan Demirin edhe do të keni një zbritje prej 20%, kuptohet, në Zvicër edhe në Kosovë, vetëm për një kohë shumë të shkurt. Ndërsa kur të dilni jashtë, duhet përdorni patjetër spray kundër insekteve, sepse është e vetmja zgjidhje për të mbrojtur plotësisht.